Don nesër besoj një sfidë shumë e rëndësishme, pavarësisht se luajmë me një prej skuadrave që ndodhen në vendin fund të renditjes, besoj që ka një vlerësim maksimal nga ana juaj. Po, edhe që janë poshtë në renditje, nuk do me thonë që janë ekip i lehtë. Vora është një ekip i fortë që nuk duhet nënvlerësuar. Po ne do shkojmë nesër për maksimumin, do shkojmë për 3 pikë edhe asgjë ma pak. Një fillim shumë i mirë i sezonit nga Murataj, pastaj pati paksa luhatje, por sërish është rikthyer Murataj në momentet e duhura. I kënaqur? Po, normal që jam i kënaqur, e di vetë që kam përjetuar një periudhë pak të vështirë me dëmtimet, po tash ndihem mirë edhe në stërvitje edhe në ndeshje, edhe jam gati për me ndihmuar ekipin sa të mundem në maksimum. I kënaqur Murataj me sezonin e tij të parë në Shkodër? Normalisht kam pas nevojë për pak kohë mu ambientuar, por jam i kënaqur, po e di që mundem edhe ma shumë me bo për këtë ekip. Në ndeshjet e fundit janë, besoj, shumë të rëndësishme pesë ndeshjet e mbetura. Po. Vllaznia do të kërkojë të mbajë vendin e parë deri në fund? Po normal, tash kjo është synimi jonë me majt vendin e parë, me shku me i avantazh në Final Four, edhe synimi jonë është me dal kampion, duket që jena në rrugë duhur. I kënaqur Murataj me aktivizimin e tij te Vllaznia apo pret diçka më shumë nga trajneri? Tash kjo nuk është puna eme, është ma shumë puna e trajnerit. Unë provoj me dhanë maksimumin çdo ditë, edhe qa bën trajneri janë zgjedhja e vet. Unë çdo minutë që marr provoj me dhanë maksimumin edhe me ndihmu ekipin. Në ndeshjen e fundit Vllaznia po shënon pak gola, por po pëson pak. Do të jetë e kujdesshme të vazhdojë këtë mënyrë deri në fund apo do të shënon më tepër ndoshta në ndeshjet e ardhshme? Po ne do bëjmë maksimum me shënu ma shumë gola edhe me pësuar pak, si jena të pësu pak. Po e rëndësishme është me fitu. Me marrë 3 pikë, është ma e rëndësishme, edhe pse është 1-0 ose 3-0, pikët janë të njëjta edhe kjo është ma e rëndësishme për ne. Si është situata me dëmtimet? Ka disa kolegë tuaj që s'janë gati për fushën e lojës. Po me të thënë drejtën, për dëmtimet unë nuk i di, është ma shumë stafi mjekësor që mirret me të. Unë për vete s'di, besoj që janë gati, të lojtarë që janë në dispozicion janë gati. E ndjen skuadra brenda saj presionin për të sjellë titullin Shkodër? Presioni, se di, a është presion, po kena pritshmëri, du të me dha maksimumin edhe jena afër, po hala s'jena aty. Do me thonë, të me dha maksimumin edhe inshallah. Të mërkurën ndërkohë luani ndeshjen e kthimit gjysmëfinale të Kupës ndaj Dinamos, duket që Vllaznia po tenton të dy trofet këtë sezon. Po jena në rrugë duhur për të dy trofet, pse jo mos me i marrë të dyja. Më duket është një ndeshje e vështirë me Dinamon, po tash jena të fokusuar me ndeshje me Vorën nesër, edhe me marrë 3 pikë nesër e pastaj vazhdoj. Murataj, një djalosh simpatik i rritur jashtë Shqipërisë, por me origjinë nga Kryeziu i Pukës. Dy pukjan, interesant, dy pukjan, po luajnë tek Vllaznia së bashku me kolegun tuaj Kevin Dodaj. Puka po nxjerr futbollistë me emër. Po, faleminderit. Unë edhe me Kevin ndihem mirë, ja jena shok ngushtë. Po provojmë të dy me dha maksimumin në fush edhe me ndihmu këtë ekip të bukur me kap ndaj trofe, me fitu ndeshje. Në vazhdimësi mendohet ndonjë kontribut edhe për Pukën tuaj për të arritur në aspektin futbollistik dhe sportiv në përgjithësi? Po shpresoj, pse jo, shpresoj që mund t'i arri me dha një kontribut për Pukën, për vendin e origjinës, edhe do të jetë një gjë e bukur. Murataj, duke qenë se jemi në fund sezonit, keni dëshirë të jeni pjesë e Vllaznisë edhe për vitin tjetër? Po, me thënë drejtën, unë jam i kënaqur këtu në Shkodër, po hala s'kena fol, s'kena bisedu për këto gjana. Jena të fokusum këtë sezon me marrë qa duhet me marrë edhe pastaj do shohim. Për ta mbyllur ndoshta, ndonjë gol nesër në Vorë? Nesër kismet po është, du me bo i gol, po ma e rëndësishme është 3 pikë. Kush e bën golin s'ka ndonjë rëndësi, po ma e rëndësishme është me fitu këtë lojë. Nëse shënon, e keni bërë gati dedikimin? Po, e kam bo gati. Për? Për familjen edhe për Shkodrën, si gjithmonë. Suksese. Faleminderit.